Klubi i futbollit Feriza i kthehet në Superligë. Për kundër humbjes së sotme si mysafer me rezultat 2-1 nga ekipi i Ramiz Sadikut, ekipi i futbollistëve të Ferizajt e ka siguruar avancimin drejt Superligës së Kosovës. Kjo në saje të humbjes së flamurtarit nga Fush Kosova, rezultat që e le këtë ekip me 6 pikë më pak se ekipi Ferizajës dhe me golaverazh më të dobët, vetëm 2 xhiro para përfundimit të kampionatit. Sa i përket ndeshjes së luajtur sot, pjesa e parë ishte e vakët dhe rasti i vetëm për të vlerësuar ishte për ekipin mysafer, ku pas harkimit nga ana e djathtë Ilir Musliu nga një pozitë mjaft e mirë nuk arriti ta godas topin siç duhej. Pjesa e dytë ishte shumë dinamike, ku njëkohësisht u shënuan edhe 3 gola. Ferizajësit kaluan në vepërsi në minutën e 52, ku Ilir Musliu e shfrytëzoi për mrekulli pasimin e Moabi Bushit, duke e kaluar ekipin e tij në vepërsi. Vendasit u rikthye në lojë vetëm pas 2 minutave, pas një gabimi të pafalshëm të portierit mysafer Leutrim Recepi, i cili në tentim për ta larguar topin e godet lojtarin Ardit Gashi, dhe topi i devijuar nga ai përfundon në rrjet. Pas këtij goli, mysaferët e morën në kontroll takimin, duke u përpjekur të sulmojnë me të gjitha forcat. Në minutën e 58, mysaferët patën rast ideal me Moabi Bushin, por goditja e tij, e cila po shkonte në port, u largua nga njëri prej mbrojtësve të Ramiz Sadikut. Ferizajësit edhe në minutat në vazhdim ishin në kërkim të golit me shumë forca sulmuese, por këto e shfrytëzuan më së miri vendasit, të cilët përmes një kundërsulmi 2 minuta para përfundimit të kohës së rregullt arritën ta shënojnë edhe golin e dytë me autor Almer Ajzerajn. Pas këtij goli të pësuar, Ferizaj nuk arriti të rrezikojë portën vendase dhe takimi u mbyll me këtë rezultat. Trajneri Ramiz Sadiku, Dardan Kryeziu, pas takimit i uroi Ferizajësve inkuadrimin në Superligë. Gjithsesi se kampionati ka qenë shumë interesant, edhe ekipa jonë shënoi fitore me merit, besoj, deshi fitore më shumë. Ferizaj i uroi inkuadrimin në Superligë, uroi të kenë sukses. Për ne, lojtë janë tash pa presion. Jemi stabil mesin e tabelës edhe jemi synimi jonë është ndërtimi një ekipës të re, e cila do tjetë vazhdimësi. Do shtë edhe ma vonë pse jo edhe për Superligë. Ferizaj që gjendet në vendin e dytë të ligës e parë me 60 pikë, në fund javë takot si vendas me ekipin e Dykorrikut, dërsa Ramiz Sadiku që gjendet në kuotën e 24 pikave në vendin e 7, do të takot me luftetarin në Prishtinë.